Anet, qysh je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Qysh po njesh në studion? Mirë. Ambientet maluar? Është hera parë që marrë pjesë me një studio. Okej, qysh po njesh? Mirë, perfekt. Rahat, si në shpe? I në mësu pak, puna jo në është ma, me thonë ma private. Po, e vërtet. Ki kontakt me një klient ose ki... Me pak persona, pun. Ok. Arianit, qësa është, po mendoj, nuk po të pysë kur ka fillu se kjo është, besoj që është historie gjatë, neve nuk na premton koha. Po qka ka qenë sani kryesor që ty të ka motivu për me umer me tatu? Dzejmë i vlojëm, ja ka njës dykon 2-3 vite. Ok. Kur tatu të se në konë dhe është shumë. Në trend, ose tabu. Po, edhe u kone që në ditëshme me po atë dikon me tatu. Normal. E ka fillu, edhe... Mas 4-5 vite, ju ku më bashkan gjitë unë e dzemit, si praktikant. Okej, praktikant i vlaut. Po, jo që e ku më pas shumë talent, si pun. Okej. Po, ku më bashkë shumë praktik. Edhe... Jam fokusu shumë në qatë punë dhe e kumë sumi. Oke, dhe e këtë. Po dzejme e ka posë e ko talent. E ko a talent. Si fmi i është morë me artë, si me skulpturët, drumërit, si me vizatime në shkollë, me gjithë shka e ka posë me lindjet të marë. Ta shë një ko, njarë me biznes të tatuz, do me thonë me studio, me lokal, qërë do që e qunë, jeni ko në Sloveni? Studio e parë, për atë 3 vite është hopë në Suarik. Okej. U konë dëllonë në histori të qytetit Suarik, është studio e parë. Po, ma ndej keni kaluë. E tatuav, po. Mas 4-5 vite kemë hopë studio në Prishtinë dhe në Sloveni, njëtë në ko. Në Prishtinë është akoma studio, por në Slovenia kemi mbyllë dhe kemi hopë në Stuttgart, po Gjermanisë. Tash aty do të fillojmë, kemë shumicën e kuës. Okej. Qëfar tatuja, ose qëfar tatuja, qëfar ideja lypin zakonisht shqiptartë në Gjermani me ju bo? Zakonisht shqiptartë që janë mërgëm, janë ma shumë pasionun mas... simbolë, figura patriotike. Me motive komptore. Me motive komptore. Edhe në si popull jem... Jem adhëtarë. Taj pas Shqiponjën që të në kraba, diho. Edhe e kena simbolin e mirë. Edhe rrenë mirë. Edhe zakonisht 90% janë kërkesat e klientëve që dëshirojnë me bo diçka motive komptore. Nora, qështë e? A e mirë? Qështë bo një është? Mirë shumë. Mas